Zoti Berisha, me gjitha të SPAK e ka dërguar në gjukatën e posaçme kërkesën për mos lejimin e komunikimit tuaj dhe jo kuvendit ku mori autorizimin. SPAK ja ka kërkuar gjukatës së posaçme mos lejimin e komunikimit tuaj dhe jo kuvendit ku mori autorizimin. A e gjeni këtë në një shkelje? Kuvendin se kanë përgjë këta. Kuvendi është thjeshtë, është dëshmia saj që kuvendi është në, si që ka qenë sigurimi shtetit, ju siguroj, sigurimi ka qenë bitë gjitha. Unë për këte ju garantoj, sigurimi është mbi kuvendin, mbi qeverin. Në lidhje me protestën që zhvillua ditën e djeshme dhe akuzat që lëshuat ndaj gjykatës lartë, pas vendimit që u publikua, a mos jeni penduar pak për deklaratat që bëhet ndaj kësaj gjykate, se vendimi nuk ka qenë fort i keq sipas juristëve për ndaj jush, ndaj partisë. Absolutisht nuk jam penduar, sepse në mënyrë absolute ajo gjykatë i rikujtoj këtu me që më thoti mua. Ka një vendim të saj të vitit 2000 ose 2001. Edhe mund të gjej edhe datën. Në të cilën ata përjashtojnë në mënyrë kategorike bashkimin e palë shtret në proces. Është ajo gjykatë që ka vendim që nuk lejon të marrë pjesë në proces ai që nuk ka qenë proces. Pra, çfarë bëri dje gjykata? Megjithatë, rezerva ime është kjo, Osman, që nuk kam lexuar sepse por nga ajo nuk kam lexuar vendimin dhe duhet të rezervohem këtu se ndofta në brendinë e vendimit kjo që them unë nuk qëndron. Po nga leximi që bëra vendimit, mua më duk se aty kanë ilegjitimim të palë shtret. Që në momentin që gjykata nuk pranon zbatoj jurisprudencën e vetë. Jurisprudencën e vetë. Ajo rëzonte përfundimisht ankesën e palë shtret në apel dhe linte në fuqi vendimin e shkallës parë regjistrimin në një regjistrë se s'ka asnjë proces tjetër, vetëm po thuj, jo po thuj, është administrativ. Pra gjykata nuk e bëri këtë. Nuk mund të pajtohem unë, se është një lloj sikur të pajtohem, kjo është merra në kushtetutës, është një lloj sikur të pajtohem, me gjykatën kushtetutës e cila pa një muaj pranon normën kushtetuese që thotë se një peste e grupit parlamentar është entiteti pa kushtëzuar, dhe pas një muaj me urdhër politik thotë është entitet i kushtëzuar. Të dy rastet është armiqësi absolute ndaj pluralizmit, por rasti kushtetuesës është armiqësi në doktrinë dhe ata meritojnë çdo lloj përgjigje nga qytetarët, sepse këtë s'mund ta bënin, firmosen vendosin e monizmit të Shqipëri. Kaqë.